4 grupe kriminale të drejtuar nga bosët nga Shqipëria që e mbushnin Finlandën me drogë, kryesisht ajo sintetike, janë shkatruar përmes një operacioni të përbashkët finlandezo-shqiptar. 11 masa sigurie arrest me burg, 9 prej të cilave janë ekzekutuar, janë firmosur me kërkesë të SPAK nga GKK prantar të grupeve kriminale të vendosur në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Më herët nga autoritetet finlandeze janë proceduar e më pas dënuar 55 persona, prej të cilëve 10 shqiptar antar të grupeve kriminale. 2 nga grupet janë grupe të cilat organizonin trafikimin që nga Shqipëria për ta dërguar nga Spanja apo Hollanda në Finland, dhe pa atje kishin rrjetin e tyre edhe të shpërndarjes. Një grup tjetër kriminal i drejtuar po nga shtetas shqiptar, vepronte vetëm në Finland në lidhje me sigurimin e lëndëve narkotike atje, blerjen dhe shitjen e tyre më pas në Finland. Ndërsa një grup tjetër i drejtuar po nga shtetas shqiptar kishte si detyrë të tij dhe qëllim punës tij organizimin e trafikut të marijuanës nga Spanja në drejtim të Finlandës nëpërmjet shërbimit pastar. Gjatë operacionit për vënje në pranga të trafikantëve nga forcat e policisë dhe agentët e BKH-s janë sekuestruar 8 automjete, telefona celular dhe shumë dokumente me vlerë për hetimin. Dokumente në gjuhën finlandeze me të dhëna të rëndësishme për aktivitetin kriminal të personave dhe lëvizjen e parave. Pikërisht për paratë përfituara nga aktiviteti kriminal, paralelisht ka nisur një hetim pasuror për të 11 personat. Kreu i SPAK e konsideroi rastin e parë të një grupimi kriminal shqiptar që vëmendjen e kishte të përqendruar në drogat sintetike. Është herë e parë që evidentojmë një grup kriminal që ka në fokus të vrimdarjes së tyre edhe trafikimin apo përshitjen edhe të drogave sintetike. Deri tani ne kemi parë që kryesisht grupe shqiptare janë të dhënë pas kokainës, heroinës apo dhe marijuanës, kanabisit. Një prej rrugëve që përdore ishte nga Holanda në Finland, duke përdorur kamion me targa polake dhe shofer polak, amfetamina që përdoret më së shumti në Finland dhe vendi origjinës është Holanda, kanabisi është sjell nga Spanja në drejtim të Finlandës. Nga 55 shtetas që janë dënuar nga gjykata në Finland, 10 prej tyre janë me origjinë shqiptare, kemi gjithashtu edhe finlandez e polak. Grupet kriminale kanë mundur të shesin me qindra kilogram drogë në tregun finlandez dhe fitimet konsiderohen disa miliona euro. 4 episode të mëdha janë dokumentuar, por janë zbardhur edhe shumë të tjera më të vogla. Karakteristike tyre ishte fakti që shpesh aktivitetin kriminal e ndërthunin me bashkëpunim mes njëri tjetrit, ndërsa bosët nga Shqipëria u siguronin shitësve në Finland, banesa dhe të gjitha shpenzimet. Në konferencën për shtyp në ambientet e prokurorisë së posaçme, autoritetet finlandeze lavdëruan punën e bërë që prej ditës së parë të krijimit të skuadrës së përbashkët hetimore në vitin 2023.